Panik në mes të prindërve pas shpërndarjes së lajmit se në shkollën Liria është identifikuar një bakterie vdekjeprurëse. Ata reaguan në përjete sociale. Për të shuar shqetësimet e drejturia e shkollës filore Liria, Qair, doli me një komunikat në Facebook në të cilën theksohet. Në lidhje me lajmin që është përhapur në rrjetet sociale për identifikimin e një bakterie të një nxënës në shkollën fillore Liria, demantojmë në mënyrë të prerë se bëhet fjalë për bakterie vdekjeprurëse, duke dënuar ashpër përhapjen e panevojshme të panikut. Bakteri MRSA ka prekur një nxënës të klasës së 7 në shkollën fillore Liria. Drejtoresha e shkollës Teuta Idrizi nuk deshi të ndajë me ne më shumë detaje dhe të prononcohet për televizionin 21, duke thënë se nuk është e nevojshme dhe se është prehur me shkrim. Ndërkaq nga komuna e Qajrit thonë se nuk ka nevojë për panik, meqë kanë ndërmarrë masat e duhura. Në bazë të raporteve mjekësore, pas kontrolleve të realizuara tek fëmia, rezulton se bakteria është të llojit MRSA, një bakterie e zakonshme, cila me trajtimin e duhur mjekësor menjanohet. Mira po, për çdo rast, komuna e Qajirit ka ndërmarrë në bashkëpunim me institucionet kompetente të sferës së mjekësisë dhe udhëhecinë e shkollës, të gjitha masat e nevojshme për dezinfektimin e ambientit të shkollës. Nga Instituti për Shëndet Publik nuk morën përgjigje nëse ka raste të tjera të identifikuara me bakterin MRSA edhe në për shkolla tjera, ndërsa nga komuna thonë se ai nxënës është i vetmi në shkollën Liria i prekur nga ky bakter dhe thonë se po analizohen burimet se prej nga e ka marrë bakterin. Prej atje apelojnë prindërit të jenë të qetë dhe për çdo rast të kontrollojnë fëmijët e tyre në mjek, ndryshe këtë vit me bakterin MRSA janë prekur 4 fëmijë.